Hi friend, welcome back to Anglish Shqip me Elonen. Në këtë kanal ne mësojmë anglisht, praktikojmë anglisht së bashku me gjëra konkrete, jo aq shumë teori. Sot do të mbulojmë shumë fjali anglisht. Këto fjali do t'i dëgjosh shpesh në për intervista pune. Ca prej tyre janë anglishte e thjesht, e lehtë. Ca të tjera janë një anglishte pak më e avancuar. Të mësosh tëra të fjalor anglisht në këtë episod, lëre veshin të vritet me fjalët e reja, me fjalit, me strukturën e fjalis. Si gjithmonë, shtyp like nëse të pëlqen informacioni që unë ndaj në këtë video. Kjo është një nga mënyrat se si unë shikoj, më duhet bëj më shumë video në këtë subjekt ose në këtë subjekt. Gjithashtu, ndaje këtë video me dikë who is wanting a new job, me dikë që do një punë të re, pasi they will find this information helpful. Do ta gjejnë këtë informacion ndihmues. Mbasi të vritet veshi me pyetjet, fillo dhe mendo edhe përgjigjet, llojet e përgjigjeve që mund t'i japësh këtyre pyetjeve në anglisht. So let's start. Të fillojmë. Merë ca kafe, unë sa kam bërë një turke, nuk kam pirë një kako. Do ta dëgjosh në fillim pyetjen në anglisht, shqip, unë do ta përkthej në shqip. Let's start. Why are you interested in our company? Pse jeni të interesuar në kompaninë tonë? Can you tell me about a challenging situation you faced at work and how you dealt with it? A mund të më tregoni për një situatë sfiduese me të cilën u ballafaquat në punë dhe si e keni përballuar atë? How do you stay organized and on top of deadlines? Si rini të organizuar dhe në krye të afateve? How do you prioritize your tasks and responsibilities at work? Si bëni prioritet detyrat dhe përgjegjësitë tuaja në punë? How do you handle unexpected changes in your work? Si përballoni ndryshimet e papritura në punën tuaj? Can you give an example of a time when you had to work with a difficult team member? A mund të jepni një shembull të një kohe ku ju është dashur të punoni me një antar të vështirë të skuadrës të ekipit? How do you handle stress in the workplace? Si e përballon stresin në vendin e punës? Can you describe a time when you had to make a difficult decision at work? A mund të përshkruani një kohë kur ju është dashur të merrni një vendim të vështirë në punë? Can you describe a situation where you had to think outside the box to find a solution? A mund të përshkruani një situatë ku ju është dashur të mendoni në mënyrë krijuese, jo në mënyrë të zakonshme për të gjetur një zgjidhje? Kjo shprehje do të thotë kur ti fillon edhe mendon në një mënyrë jo të zakonshme, jashtë kutisë, pra, jashtë limiteve që zakonisht praktikohen. How do you handle conflicts with coworkers or superiors? Si përballon konfliktet me kolegët ose superiorët? Superior është dikush që ka një pozicion më të lartë se sa ti, superior. Can you give an example of a time when you had to take the lead on a project? A mund të më japësh një shembull të një kohe kur ju është dashur që të udhëheqni në një projekt? To take the lead është të marrësh udhëheqjen, në këtë rast përdoret tipo udhëheq. How do you approach continuous learning and professional development in your career? Si e bën ti mësimin e vazhdueshëm, të mësuarin e vazhdueshëm dhe zhvillimin profesional në karrierën tënde? Kjo approach do të thotë kur ti qasesh diçkaje, i drejtohesh, i afrohesh diçkaje. Pra, këtu po përkthehet si e bën ti këtë gjë? Can you describe a time when you had to work with limited resources to complete a project? A mund të përshkruani një kohë kur ju është dashur të punoni me rezerva të kufizuara për të përfunduar një projekt?
Rezerva, në këtë rast resources, janë për shembull buxheti i limituar, skuadra e limituar, koha e limituar, këto janë rezerva, resources. Can you tell me about a project you managed from start to finish? A mund të më tregoni për një projekt që keni menaxhuar nga fillimi në fund? How do you handle difficult customers or clients? Si i përballon ti blerësit ose klientët e vështirë? Can you describe a time when you had to balance multiple responsibilities at once? A mund të përshkruani një kohë ku ju është dashur të balanconi përgjegjësi të shumta në të njëjtën kohë? Why should we hire you? Pse duhet të punsojmë ty? Pra po pyesin pse të zgjedhim ty. How would you handle this situation? Si do ta përballoje këtë situatë? How do you communicate effectively with your colleagues and superiors? Si komunikoni në mënyrë efektive me kolegët dhe superiorët? How do you maintain a positive attitude in a challenging work environment? Si e ruani një qëndrim pozitiv, një atitudë pozitive pra, në një midis pune sfidues? Can you describe a time when you had to make a presentation or pitch to a group? A mund të përshkruani një kohë ku ju është dashur të bëni një prezantim para një grupi? Presentation është prezantim, pitch është gjithashtu prezantim, por në atë prezantim ti po mundohesh që t'i bindësh njerëzit për një ide. How do you stay current with industry trends? Si rriti me kohën në industrinë tënde? To stay current with trends është të rish me kohën, të ndryshosh me kohën. Can you tell me about a time when you had to solve a complex problem in your work? A mund të më tregoni për një kohë kur ju është dashur të zgjidhni një problem kompleks në punën tuaj? Can you describe a situation where you had to make a difficult compromise in the workplace? A mund të përshkruani një situatë ku ju është dashur të bëni një kompromis të vështirë në vendin e punës? Can you describe a time when you had to provide exceptional customer service? A mund të përshkruani një kohë ku ju është dashur të ofroni shërbim klienti të jashtëzakonshëm? How do you maintain a good work-life balance? Si e ruani një balancë, një ekuilibër të mirë pune-jete? Can you tell me about a time when you had to make a difficult decision under pressure? A mund të më tregoni për një kohë ku ju është dashur të merrni një vendim të vështirë nën presion? How do you manage your workload and prioritize tasks efficiently? Si e menaxhoni ngarkesën tuaj të punës dhe si i prioritizoni detyrat në mënyrë efikase? How do you handle sensitive or confidential information in the workplace? Si e trajnon informacionin sensitiv ose konfidencial në vendin e punës? Can you give an example of a time when you had to take initiative in your work? A mund të jepni një shembull të një kohe kur ju është dashur të merrni iniciativën në punën tuaj? How do you handle constructive criticism or feedback in the workplace? Si e përballon ti kritikimin me qëllim ndihmues? Kjo është ajo constructive criticism ose këshilla ndihmuese në vendin e punës? Can you give an example of a time when you had to motivate a team to meet a goal? A mund të japësh një shembull të një kohe të një here kur duhet të motivoje një skuadër që të arrinit një qëllim? Can you describe a time when you had to work with a diverse group of individuals? A mund të përshkruash një kohë një herë kur të duhet të punoje me një grup individualësh të shumëllojshëm? Can you describe a situation where you had to go above and beyond in your work? A mund të përshkruash një situatë kur duhet të shkoje përtej detyrës në punën tënde? Kjo shprehja to go above and beyond do të thotë të shkosh përtej detyrës, përtej çfarë kërkohet ose çfarë pritet nga ty, nga pozicioni jot i punës. How do you handle multiple projects at once? Si i përballon ti projekte të shumta në të njëjtën kohë?
Kjo shprehja at once do të thotë në të njëjtën kohë. Can you give an example of a time when you had to communicate complex information to others? A mund të japësh një shembull të një here, të një kohe, kur duhet të komunikoje të tjerëve informacion të ndërlikuar? Can you describe a time when you had to negotiate? A mund të përshkruash një herë kur të duhej të negocioje? What is your preferred method of communication with supervisors? Cila është metoda jote e preferuar e komunikimit me superiorët? Can you tell me about a time when you had to communicate difficult news? A mund të më tregosh për një herë, për një kohë, kur duhet të komunikoje të reja të vështira, lajme të vështira? Can you tell me about a time you or your team failed and how you handled it? A mund të më tregosh për një herë kur ti ose skuadra jote të shtoi dhe si ti e përballove atë? Gjithashtu mund të thotë edhe si ju e përballuat atë, me që ti dhe ju është njësoj ju në anglisht. Can you describe a time when you had to adapt to a new process at work? A mund të përshkruash një kohë, një herë, një rast, kur ti duhet ti adoptoheshe një procesi të ri tek puna? Yay! You made it to the end. Arritën në fund. For those of you applying for a new job, për ata për ju që jeni duke aplikuar për një punë të re, good luck with your job interview. Të uroj gjithë të mirat me intervistën e punës. Si që thonë Amerikanët, break a leg. Thip shkëmbën, laf pas lafi, por do të thotë paqpat. Good job with this practice, and I see you in this next video. Të rekomandoj këtë video ku unë mbuloj ca nga gabimet e shpeshta që shqiptarët bëjnë kur flasin anglisht. Mbaj mend këto që mos I bësh këto gabime ke intervista. See you soon, friend. Good job.